Jemi në transmetim të drejt për drejt me lajmin e fundit, shikues të nderuar, siç po e ndiqni nëpërmjet fleshit informativ, ka një dakordsi mes palëve për administrimin e zgjedhjeve, pra ajo pikë që ndante palët ku mazhoranca pretendonte për depolitizimin e administratës zgjedhore, ndërsa në anën tjetër opozita i qëndronte pra zgjedhjes së antarëve politik. Gjithashtu edhe identifikimi biometrik do të jetë 100% për votuesit në qendrat e votimit. Për më shumë lidhje me këtë marrëveshje tashmë të arritur mes palëve, unë do të kem në komunikim kolegun Osman Stafa. Duket pra Osman se kemi më në fund, le ta quajmë, tym të bardhë aty nga mbledhjet maraton të Këshillit Politik të Reformës Zgjedhore, apo jo? Pra duket që për këto çështje të vinë kemi tym të bardhë, duket që pas 4 ditëve ku palët nuk po gjenin dot dakordsi në lidhje me një çështje shumë të rëndësishme, pra dhe mjaft të nxehtë sa i përket depolitizimit të administratës zgjedhore, tashmë është arritur një marrëveshje pra sipas burimeve tona dhe Partia Socialiste duket se është tërhequr pra nga depolitizimi i qendrave të votimit, ku kërkoi që antarët mos ishin më partijak, por të ishin të zgjedhur pra nga administrata shtetërore me anë të shortit. Duket që tashmë do të kemi po të njëjtën formulë ku 4-3, pra 4 komisionerë do t'i takojnë mazhorancës dhe 3 të tjerë do t'i takojnë pra opozitës së bashkuar. Pra është ky lajmi i fundit pra i cili ne po mundemi ta transmetojmë sa i përket pra kësaj mbledhje dhe duket tashmë që palët kanë arritur një dakordsi në lidhje me këtë çështje. Ndërkohë që do të ketë edhe një riformatim, pra siç e kemi komunikuar edhe herët e fundit, por edhe ditën e sotme në lidhjet e mëparshme do të kemi një riformatim sa i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Tani do të jetë me 3 shkallë ku të gjithë individët të cilët do të drejtojnë secilën nga 3 shkallët do të mund të zgjidhen në mënyrë konsensuale. Pra kryekomisioneri që do të jetë personi i cili do të ketë në menaxhim të gjithën procesin zgjedhor, duhet të zgjidhet me konsensus, ndërkohë që nën kryetari do të zgjidhet nga opozita. Pra është kjo një tjetër pikë për cilat palët kanë arritur dakordsi, ndërkohë që palët nuk mundet pra nga çdo marrëveshje pra që arrin palët, parlamenti nuk mundet të ndryshojë asgjë pa pëlqimin pra të Këshillit Politik. Ndërkohë, pika tjetër për cilat palët kanë arritur marrëveshje dhe që ne kemi raportuar dhe ditët e kaluara me anë të burimeve tona i përket identifikimit biometrik, ku tashmë 100% është identifikimi biometrik i cili do të përdoret në zgjedhjet e ardhshme. Tashmë kemi një detaj të cilën ne kemi mësuar, po ashtu sipas burimeve brenda takimit, që arsyeja që palët po vonohen për të dalë në deklaratat e tyre i përkasin mos firmosjes pra të zonjës Hajdari të këtij dokumenti, pra të kësaj marrëveshje, dhe mbetet për të parë tashmë se çfarë do të ndodhë, sepse palët janë akoma në diskutim. Qartë, kam përshtypjen Osman se zonja Hajdari e kushtëzon firmosjen e kësaj marrëveshje me marrjen e garancive për të vijuar më tej negociatat për ndryshim të sistemit zgjedhor. Paktën kjo është edhe çështja që i ka mshuar më fort zonja Hajdari, apo jo? Kjo është çështja kryesore për të cilën zonja Hajdari është shprehur vazhdimisht pas çdo mbledhje që ka zhvilluar Këshilli Politik. Kërkesa e saj ka vazhduar të jetë dhe ka qenë e njëjta, ndryshimi i sistemit zgjedhor, sipas saj duhet të ketë një hapje pra të listave dhe jo një vendosje nga kryetari, por tashmë pritet që kjo mbledhje të mbarojë, ku janë pranishëm edhe ndërkombëtarët, pra ambasadorët të cilët janë investuar prej kohësh në gjetjen e një dakordsie për reformën zgjedhore. Pra e përmend këtu që ndodhet në takim ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Yuri Kim, ndodhet ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, ai i Mbretërisë së Bashkuar Duncan Norman dhe i prezencës së OSB në Tiranë Ben Boshart. Pra janë të gjithë aktorët politik ndërkombëtar më të rëndësishëm të cilët kanë biseduar me palët për të arritur një marrëveshje, ndërkohë që për marrëveshjen në fjalë duket që edhe Komisioni Evropian ka pasur një rol të rëndësishëm sa i përket pra kësaj marrëveshje të arritur nga opozita dhe mazhoranca. Pa tashmë mbetet vetëm bindja e zonjës Hajdari për të firmosur këtë dokument në mënyrë që këto çështje, sa i përket identifikimit biometrik, sa i përket administratës zgjedhore dhe KQZ-s, e përfshirë dhe KQZ-ja, normalisht të tejkalohen dhe të diskutohen çështjet e tjera të mbetura pezull. Ndërkohë që kujtojmë këtu që janë bërë progres në lidhje me disa çështje të cilat opozita i ka quajtur shumë të rëndësishme, sa i përket financimit të partive, tashmë
partitë politike do të kenë një financim mix, ku pjesën më të rëndësishme do ta marrë shteti dhe sa gjysma e shtetit partitë do të marrin nga burime private. Ndërkohë ka arritur marrëveshje edhe sa i përket përdorimit të kamerave në çdo qendër votimi, pra një pjesë tjetër e rëndësishme pra që kanë arritur palët. Osman, edhe diçka tjetër, me arritjen e gjithë këtyre pikave, a do të vijojë të pretendoj opozita me kërkesat e saj që i ka artikuluar më herët, siç ka qenë për shembull idea për qeveri tranzitore apo qeveri kujdestare për menaxhimin e procesit zgjedhor, apo me arritjen e këtyre pikave përmbyllet në një farë mënyre, pra ka një dakordsi totale për sa i përket këtyre çështjeve të shtruara të reformës zgjedhore? Me siguri nuk mund ta themi këtë të vim për shkak sepse qëndrimet që ka bërë përfaqësuesit e opozitës bashkuar në momentin që kanë pasur diskutime për këtë temë, pra për qeverinë tranzitore, janë shprehur se e ka një pikë goxha të rëndësishme për të siguruar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Por duke parë zhvillimet, çdo gjë mund të ndodhë dhe mund të kemi edhe një tërheqje pra të Partisë Demokratike dhe opozitës në tërësi sa i përket kërkesës së saj për qeveri tranzitore, por kjo mbetet për të parë, duke qenë se tashmë nga burimet tona opozita ka marrë goxha garancinë lidhje me zhvillimin e zgjedhjeve pra të ardhshme parlamentare, pra i përket dhe marrëveshjes së ditës së sotme, ku Partia Demokratike dhe opozita në tërësi kërkonte që të mos depolitizoheshin komisionet zgjedhore, sepse sipas tyre kjo është një formë për të ruajtur votën në momentin pra që qytetarët do t'i drejtohen kutive të votimit vitin e ardhshëm. E qartë, edhe një pyetje tjetër, Osman, që ka të bëjë këtë herë me zhvillimet brenda vet opozitës, sa ka rënë dakord opozita këtë herë me veten, pra forcat politike të opozitës për ato çështje që diskutuam edhe pak më herët, pra që ka të bëjë me vëzhguesit dhe me riformatimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Edvin, nga burimet tona mund të them që opozita e bashkuar ka qenë në sinkron, pak edhe nga komunikimi që kemi pasur, kam pasur me disa nga aleatët e zotit Basha, mund të them që kanë qenë në sinkron dhe kanë pasur komunikim mes tyre për të dakordsuar në lidhje me propozimet pra që do të ishin. Na njoftojnë se tashmë mbledhja ka përfunduar dhe pritet pra që palët të dalin për të bërë deklaratat. Shikojmë nëse faktori ndërkombëtar do ketë deklarat apo edhe personat pra përfaqësuesit politik të partive. Tashmë mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë. Në fakt shikoj zotin Vasili dhe zotin ngujim, të cilët janë në derën pra për të dalë dhe për të komunikuar. Ndërkohë që Osman jemi pritur pra të daljes së aktorëve dhe përfaqësuesve të këshillit politik, i shohim pikërisht momentin janë përfaqësuesit e opozitës që patjetër do të japin edhe një qendrim përpara mediave në lidhje me këtë çështje, është zoti Bashi dhe zoti Vasili që do të flasin tani përpara mediave. Sot u arrit dakordsi për administrimin zgjedhor, që do të thotë identifikim biometrik në masën 100% të qendrave të votimit dhe riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Opozita propozoi sot në orën 10 zgjidhjen për depolitizimin e administratës, zgjidhje e cila u refuzua nga pala tjetër. Administrata zgjedhore do të mbetet për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe lokale ashtu siç është sot. Dhe kjo formulë që do të aplikohet pas këtyre zgjedhjeve. U përpoq që të kapte komisionet zgjedhore. Nuk i kapi dot dhe u tërhoq. Kjo është e gjitha. Ne para pak u arrit një dakordsi e qartë për administrimin zgjedhor, e cila përfshin në radhë të parë identifikimin biometrik në masën 100%, një komision zgjedhor qendror i cili riformatohet tërësisht sipas një formule tërësisht të re. Sot në mënyrë shumë qartë propozuam një formulë për depolitizimin e komisioneve zgjedhore me përjashtimin e administratës publike për këto zgjedhje nga administrimi zgjedhor, formulë depolitizimi e cila u refuzua nga Edi Rama dhe Partia Socialiste. Megjithatë, për këto zgjedhje që vinë dhe për zgjedhjet e ardhshme lokale, komisionet zgjedhore mbeten ashtu siç janë
depolitizimi i administratës do të kryhet vetëm pas tyre, dhe kjo është tashmë shumë e qartë. Për gjithë shqiptarët është e qartë si drita e diellit. Edi Rama donte të kapte komisionet zgjedhore, nuk i kapi dot dhe refuzoi depolitizimin tërësisht. Faleminderit shumë për durimin, edhe për punën, edhe për mundimin. Ndoshëm pra deklarata bëra nga dy përfaqësuesit e opozitës, zoti ishim.Bashi dhe zoti Vasili, ndërkohë që pak më herët ka reaguar nëpërmjet Twitterit edhe kryedemokrati Basha, i cili shkruan: sot kemi hedhur një hap përpara për të mundësuar më shumë garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. PD Shqipëri dhe opozita e bashkuar është e gatshme dhe po punon për ditë për t'ia kthyer qeverisjen shqiptarëve. Në emër të opozitës së bashkuar ju shpreh falenderimet tona aleatëve dhe partnerëve tanë euroatlantik për ndihmën dhe kontributin e tyre për gjetjen e dakordësisë për administrimin zgjedhor, shkruan në Twitter kryedemokrati Basha, ndërsa jemi në pritje të deklaratës së përfaqësuesve të tjerë politik, po pse jo edhe diplomatëve të huaj, sepse në një farë mënyre janë ata që kanë bërë të mundur siglimin e një marrëveshje të tillë të rëndësishme. Përsëri Bashkë Osman, komunikim po. Atëherë, zoti ishim.Bashi dhe zoti Vasili konfirmuan ato se çfarë ne raportuam pak më parë në lidhje me identifikimin biometrik, i cili do të shtrihet në të gjithë Shqipërinë, ndërkohë që depolitizimi i administratës zgjedhore nuk do të ndodhë në zgjedhjet e ardhshme. Pra do të kemi formulën e cila ka qenë aplikuar deri më tani, ku 4 nga anëtarët pra të qendrave të votimit do t'i takojnë majorancës dhe 3 të tjerë do t'i takojnë opozitës së bashkuar, ndërkohë që në qendrat e numërimit anëtarët janë të barabartë 2 me 2. Ndërkohë që edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ashtu siç e tha zoti Vasili, do të riformatohet, do të kemi një formulë tjetër e cila do të ndahet, pra KQZ-ja tashmë do të ndahet në 3 shkallë dhe secila do të gjendet konsensusi politik për secilin pra nga këto shkallë për të qeverisur, pra për të menaxhuar në tërësi komisionin pra të zgjedhjet në Shqipëri. Ndërkohë që lidhje me pyetjen që më bëre pak më parë në lidhje me qeverinë tranzitore, mund të them që kjo do të jetë tashmë pjesë e diskutimit të Këshillit Politik. Konfirmojmë se Partia Demokratike akoma nuk ka hequr dorë pra nga kjo kërkesë e saj dhe çka më konfirmojnë se në vazhdim kjo do të jetë edhe pjesë e Këshillit Politik për të diskutuar, pra mbetet për të parë dhe cilat do të jenë diskutimet dhe si se do të vazhdoj pra kjo histori në lidhje me kërkesën e Partisë Demokratike, e cila konsiderohet si ndër më kryesoret dhe si garantja për të pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndërkohë ne tashmë nga momenti në moment presim edhe të dalin përfaqësuesit e tjerë politik, është zoti Gjiknuri, i cili gjithashtu besojmë do të ketë një deklaratë, por është dhe zonja Hajdari, e cila mësojmë se dhe ajo e ka firmosur pra këtë dokument. Pra më përpara raportuam që ajo ishte neglizhente në lidhje pra me firmosjen e këtij dokumenti, por mësojmë gjithashtu nga burimet se ajo e ka firmosur. Pra në lidhje me çështjet e identifikimit biometrik, gjithashtu dhe depolitizimi pra administrimi i administratës zgjedhore mund të quhen çështje të mbyllura tashmë dhe ku mbetet që Këshilli Politik të diskutojë dhe të arrijë marrëveshje me konsensus në lidhje me çështjet e tjera për të cilat palët do të diskutojnë në vazhdim. Qëndrojmë bashkë në linje dhe për të pritur deklaratat e aktorëve të tjerë politik, por edhe patjetër aktorëve ndërkombëtar. Lexojmë edhe reagimet e para që vijnë pikërisht nga ndërkombëtarët, reagimi i prezencës së OSBE-s në Shqipëri që mirëpret marrëveshjen ndërpartiake për reformën zgjedhore në përputhje me rekomandimet e OSBE-Odirit, një proces thelbësor të cilin ne kemi mbështetur prej vitesh. Është për të lavdëruar fakti që të gjitha partitë politike u bën pjesë e këtij procesi dhe që propozimet e tyre konstruktive, si edhe aftësia e tyre për të bërë kompromis e për të pranuar pikpamje të ndryshme, kontribuan në një hap të rëndësishëm përpara për demokracinë në Shqipëri në dobi të qytetarëve shqiptar. Përgëzojmë anëtarët e Këshillit Politik të Reformës Zgjedhore për kushtimin e tyre të vendosur për arritjen e një marrëveshje përfundimtare. Ne shpresojmë që të gjitha ndryshimet e dakordsuara të miratohen në kuvend sa më shpejt që të jetë e mundur. Prezenca mbetet e gatshme të vijojë të mbështet autoritetet shqiptare gjatë të zbatimit të reformës, është reagimi që vjen nga ana e prezencës së
OSBE-s në Shqipëri, ndërkohë që ka një reagim në Twitter edhe nga ana e ambasadorit Bashkimit Evropian, zoti Soreka, i cili në anglisht shkruan: ne përgëzojmë të gjitha palët për arritjen e rëndësishme të marrëveshjes politike në lidhje me reformën zgjedhore ditës së sotme, e mirëpresim procesin gjithëpërfshirës dhe e i vlerësojmë gatishmërinë e partive politike për të arritur një konsensus. Kjo është një arritje e rëndësishme që do t'i vi në ndihmë qytetarëve shqiptar. Kodi, pra ndryshimet në kodin elektoral sapo të miratohen nga parlamenti do t'i japin Shqipërisë një proces elektoral me integritet të lartë dhe me standarde transparence bazuar në rekomandimet e OSBE-ODIR-it, duke përfshirë këtu edhe depolitizimin gradual të administratës zgjedhore. Kodi i ri gjithashtu është edhe një nga kushtet për të nisur negociatat e antarësimit me Bashkimin Evropian dhe për këtë arsye do të shërbej për ta zhvendosur Shqipërinë pra një hap më pranë të ardhmes së saj evropiane. Gjithashtu krijon një momentum për progresin e ardhshëm në reformat që i duhen Shqipërisë në rrugën e saj të integrimit. Ka dalë nga takimi edhe ambasadorja amerikane tani së bashku edhe me ambasadorin e Bashkimit Evropian, do të ndjekim sapo të pozicionohen, pra do të ndjekim edhe qëndrimet e tyre, patjetër që ambasadorja amerikane, por edhe homologët e saj ndërkombëtar ka luajtur një rol kyç në arritjen e kësaj marrëveshje. We're very pleased to have seen the political council come to an agreement this evening. This is the result of many hours, many difficult discussions, also many difficult decisions made by every single person who was sitting at that table. Jemi shumë të kënaqur vërtet që kemi parë pra sot që Këshilli Politik ka marrë këtë vendim dhe është bërë kjo marrëveshje e rëndësishme, kjo në sajt të gjithë atyre orëve pune që janë dhënë nga të gjithë, pra nga secili prej atyre që kanë qenë. Every single party, every single person contributed much to the discussion. They also, in the end, gave up much. Gave up much. Të gjitha palët, të gjithë personat që ishin të pranishëm pra kanë dhënë kontributet e tyre, por edhe kanë hequr dorë ose kanë dhënë diçka. And they did that in order so that the country could gain, and this is a proud moment. Dhe e bën këtë gjë në mënyrë që të jetë Shqipëria ajo që e merr të mirën, pra përfiton nga kjo gjë. Some will criticize this agreement as not enough. Disa do ta kritikojnë këtë marrëveshje si të jo të mjaftueshme, pra jo aq sa duhet. But when viewed in the big frame, this is a major step forward, and I hope that it will be something that everyone will be able to get behind. Por, po ta shikojmë në një kuadër të gjerë, në kuadrin më të madh, pra nga një këndvështrim më të gjerë, kjo është një gjë nga për të cilën unë shpresoj që të gjithë do t'japin mbështetjen e tyre dhe të gjithë pra do të vazhdojnë ta mbështesin më pas. As far as the United States is concerned, we are also proud of this good deal and we will continue to support you on your way into the European family. Dhe sa i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne jemi krenar për këtë marrëveshje dhe ne do të vazhdojmë që t'ju mbështesim juve në rrugtimin tuaj drejt Bashkimit Evropian. Mr. Sorga? Good evening, you all. We welcome this agreement. Mirëmbrëma të gjithëve, ne kemi mirëpritur këtë marrëveshje. It is a result of an inclusive process Është dhe ka ardhur si rezultat i një procesi gjithëpërfshirës, that started last January. I cili ka filluar në janar. There was a good deal on Wednesday, the end of a very long deliberation. Në fakt të mërkurën ne kemi pasur një marrëveshje pra të mirë pas disa diskutimeve të mira. But you know that the United Opposition asked for further progress on depolitization of the electoral administration. Por ju e dini që ka qenë në fakt opozita e bashkuar ajo që ka kërkuar që të shikonte dhe të shqyrtonte më tej detaje të tjera si për shembull depolitizimin e administratës zgjedhore. This is in line with the ODIHR recommendation and we
can live with this progress. Gjë e cila është në përputhje me rekomandimet e OSBE-ODIHR-it dhe ne e mbështesim pra pikërisht këtë ecuri, këtë progres që është arritur. On this basis, the ruling majority accepted this change, and now we have a deal. Dhe ishte pikërisht duke u bazuar te kjo që mazhoranca pra qeverisë e pranoi marrëveshjen dhe tashmë kjo është marrëveshja që është arritur, që ne e kemi pranuar. On behalf of the European Union, I want to say that Albania now is closer to the European Union after tonight. Në emër të Bashkimit Evropian, unë dëshiroj të them që Shqipëria tashmë është më pranë Bashkimit Evropian sonte pas kësaj marrëveshjeje. Because one of the conditions to open the accession negotiation is going to be filled soon. Kjo për arsye se një nga kushtet për çeljen e negociatave të aderimit do të përmbushet së shpejti. And my last word, it's very timely political agreement because on next week the European Commission will propose the negotiating framework for the negotiation between Albania and the EU. Dhe kjo vjen edhe në moment shumë të mirë, në momentin e duhur, për arsye se javën që vjen Komisioni Evropian do të propozoj edhe kuadrin negociator, I cili do të jetë baza pra e negociatave ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. So let's move forward now. Kështu që tani le të ecim përpara. Shumë faleminderit. So, good evening. Mirëmbrëma të gjithëve. This is a good day at the end of a long, hard week of negotiating. Kjo është një ditë vërtet e mirë, kjo e sotmja në fund të një jave mjaft të gjatë të vështirë negociatash. Everybody has had to give something up. Të gjithëve u është dashur që të heqin dorë nga diçka. And the agreement was only possible because everybody was willing to compromise. Dhe marrëveshja u bë e mundur vetëm për arsye se të gjithë patën pra dëshirën dhe vullnetin që të bënin kompromis. And that's an important message for politics in Albania. Dhe ky është një mesazh tejet I rëndësishëm për politikën në Shqipëri. The agreement is an important step towards EU accession. Kjo marrëveshje është një hap shumë I rëndësishëm në sa I përket negociatave me Bashkimin Evropian. And an important step for a better election for Albania's voters. Dhe po ashtu një hap tejet I rëndësishëm sa I përket zgjedhjeve në Shqipëri dhe për vetë zgjedhësit këtu në Shqipëri. But it's only the start, and what matters now is implementation. Megjithatë, ky është vetëm fillimi, që do të thotë që në fakt thelbi I të gjithë gjës do të jetë tek zbatimi, tek implementimi. But if the spirit of compromise that we have seen during this week is continued, then I'm confident that implementation can be really successful. Megjithatë, në rast se kjo frym kompromisi dhe bashkëpunimi që ne kemi parë këtu gjatë kësaj jave do të vazhdojë, atëherë un jam besim plot dhe shpresë plot për të ardhmen. Thank you very much. Faleminderit shumë. Do që me radhë dhe deklaratat e bëra nga ambasadori I Shteteve të Bashkuara Juriki më pas ambasadori I Bashkimit Evropian në Tiranë zoti Luigi Soreka dhe në fund ambasadori britanik Duncan Norman, ndërsa ka një reagim në rrjetet sociale edhe nga ana e kryeministrit Rama I cili shkruan: pas 3 vjetësh marshim e 3 netësh ngujim na sollën fjalën e fundit. Mirë e kishim ashtu siç e kishim. Po mirë, unë kam menduar e mendoj që ka edhe më mirë, po me që LBPD janë të kënaqur me kaq për zgjedhjet e ardhshme, bujrum, si ta duan ata. Rëndësi ka që LBPD do hyjë në zgjedhje me kodin zgjedhor siç e deshën vet. ODIHR është dakord që kjo nuk e cënon lirinë e zgjedhjeve, BE është e kënaqur, Shqipëria s'ka më pikpyetje në prag të vendimit për datën e nisjes zyrtare të negociatave. Ah po, mbaroi edhe revolucioni, shkruan në Twitter kryeministri Rama. Pra vijojnë reagimet të aktorëve kryesor politik, ndoqëm pak më herët edhe reagimin e ndërkombëtarëve, ndërsa pritet që të ketë pra edhe një qëndrim nga ana e përfaqësuesës opozitës parlamentare zonjës Hajdari, e cila siç na raportoi edhe kolegu Osman Stafa pak më herët, duket se nuk e ka firmosur këtë marrëveshje me shumë gjaspra, me pretekstin dhe me kushtin e vendosur prej saj, artikuluar në mënyrë të vazhdueshme për ndryshim të sistemit zgjedhor. Osman, përshëndetje sërish bashkë. Edvin, përshëndetje, atëherë mund të them, ndërkohë që zoti Gjiknuri sapo ka dalë.
Jeni gati. Jemi gati. S'keni faj dhe ju sepse keni shumë ditë që i prisni. Në fakt sot u arrit një marrëveshje e negociuar dhe mbështetur dhe nga faktori ndërkombëtar për dakordsinë me mënyrën se si do të qasemi reformën zgjedhore. U dakordsuam për pikat që përgjithsisht i ndanin palët dhe një gjë dua të them që pavarësisht se rekomandimi ka qenë që administrata zgjedhore të ishte depolitizuar dhe qëllimi i Partisë Socialiste dhe i qeverisë që këtë rekomandim bazë të diri ta çonte përpara, fatkeqësisht Partia Demokratike nuk ishte gati, e kundërshtoi, por ajo çka fituam më e rëndësishme është që ne tashmë kemi rregullat të pranuara nga gjithë secili, edhe me këtë administratë që e kemi në fuqi. Pra sot që flasim, ajo çka u pranua nga palët është që administrata aktuale zgjedhore, pra e balancuar politikisht me kërkesë të Partisë Demokratike, do të vazhdojë të funksionojë edhe për zgjedhjet e vitit 2021. Për ne më e rëndësishme si maxhorancë është që Partia Demokratike hoqi dorë nga kërkesat absurde, nuk ka më kërkesa të karakterit qeveri teknike apo qeveri tranzitore për të organizuar zgjedhje, nuk ka më kërkesa absurde në lidhje me menaxhimin e zgjedhjeve. Ajo çka është e rëndësishme është që u pranua edhe një herë që administrimi zgjedhor nuk ka çaluar në Shqipëri. Përtej pretendimeve të ngritura, gjithë asaj lufte politike, më në fund u kthyen aty ku duhet ishin, tek institucionet dhe të pranojnë këto institucione zgjedhjes që ne i kemi bërë dhe në 2017 dhe 2019. E rëndësishme është që ne ta pranojmë, ta zbatojmë këtë sistem dhe shpresojmë që zgjedhjet e tjera, pasi tashmë në kohë do të parashikohen dispozita që depolitizimi të fillojë dhe të shtrihet gradualisht. Nga ana tjetër ne morëm angazhimin që kemi thënë publikisht, do të përpiqemi, do bëjmë çmos që identifikimi që nuk është se i shërben vetëm Partisë Demokratike, po i shërben të gjithë dhe të shtrihet në çdo qendër votimi, aq sa është e mundur, por e rëndësishme është që nuk mund mbahen më zgjedhjet peng për shkak të teknologjisë dhe u pranua fakti që administrata zgjedhore edhe kështu siç ka qenë e politizuar, e balancuar, ka funksionuar dhe ka zbatuar rregullat e lojës. Duket zoti Gjiknuri sikur interesi politik prevaloi mbi rekomandimet e Odir, sepse Odiri sugjeronte për shembull dhe për teknologjinë 10%, sugjeronte depolitizim të administratës zgjedhore. Po mirë, ju mendoni që ne duhet të linim opozitën prapë jashtë zgjedhjeve? Ju mendoni që ne duhet të japim alibi opozitës thoshte që nuk e njoh ligjin zgjedhor? Për ne është e rëndësishme integrimi, për ne është e rëndësishme aprovimi dhe pranimi i rregullave të lojës dhe në fundit maxhoranca është komode tek fakti që me çfarë do lloj rregullash, mjafton ato palët politike të ndjen komod, ne jemi të gatshëm të shkojmë zgjedhje. Çka është në dorën tonë, ne do ta çojmë deri në fund. E rëndësishme është që Partia Demokratike njeh këtë ligj zgjedhor, njeh këtë administrat, pavarësisht nga akuzave të hedhura dhe mbi të gjitha shikon përpara. Ne e mirëpresim. Ky është një moment i ri për Shqipërinë, që palët t'i rikthejnë tavolinës negociatave, t'i rikthejnë njohjes institucioneve dhe shpresojmë që të kemi zgjedhje të mira ku populli të votojë me vullnet lirë dhe realisht i japi çdo kujt atë që meriton. Çfarë do ndodhi me funksionimin e Këshillit Politik tani? Këshilli Politik do të vazhdojë të miratojë draftet që do të zbërthejnë këtë marrëveshje dhe do të vazhdojë të trajtojë edhe çështjet e tjera të rëndësishme që kanë mbetur si fazë e dytë, siç është çështja e sistemit zgjedhor, që është çështje e hapur, do të vazhdojë të trajtojë ligjin për referendumet, që edhe ky do një dakordsi dhe konsultim politik, si dhe do të trajtojë edhe ligjin për financimin e partive politike, që edhe ky është një kusht i rëndësishëm i Bashkimit Evropian. Por thash edhe një herë atë gjëja më e rëndësishme është që opozita e qeveria po dialogojnë, opozita hoqi dorë nga çdo lloj alibie apo hije mbi zgjedhjet që vijnë dhe ajo që i mbetet të gjitha palëve, dhe kjo është ajo çka dëshirojmë, të përgatitet secila palë për zgjedhjet e reja dhe edhe me këtë administrat që në fundit siç u pranua ka funksionuar dhe nuk ka ardhur një problem i rëndësishëm pavarësisht tensioneve politike që ka pas. Korrik zoti Gjiknuri kur mbyllet sesioni parlamentar se me sa duket keni ende çështje për diskutuar kështu. Jo, besoj kodi do mbyllet patjetër brenda këtij sesioni parlamentar, nuk besoj se do zgjatemi dhe menjëherë do të filloj puna për zbatimin e ligjit të ri zgjedhor. Zoti Gjiknuri, ku do të merrni para për identifikimin biometrik? Parat nga buxheti i shtetit do të garantojë mbasi të ketë, keni parasysh identifikimin biometrik dhe Partia Demokratike ka rënë dakord që do të merret një ekspert i huaj i paguar nga Bashkimi Evropian për të konsultuar KQZ-n në lidhje me mundësinë e prokurimit dhe marrjes të një sistemi elektronik. Ai do të jetë personi që do të përcaktojë shkallën e shtrirjes,
dhe njëkohësisht mundësinë e implementimit ose jo 100% në territor. Bazuar në buxhetet e përcaktuara, natyrisht qeveria do të financojë edhe këtë proces, por identifikimi nuk kthehet më pengesë për zgjedhjet. Kjo është e rëndësishme dhe kjo u pranua. Do të shikojmë në lidhje me Sa garanci ka që gjithçka do të përmbyllet me konsensus? Po besoj marrëveshja kryesore është arritur. Tashi kemi të bëjmë me zbardhje të drafteve teknike që përgjithsisht janë gati, do të kemi amendime në kodin aktual zgjedhor dhe unë besoj shumë shpejt do të kemi draftet e plota për të vazhduar më tej rrugën e nisur. Do të shikojmë, po do të thotë që ka pranuar depolitizimin sot. Pse jeni të rreshur? Paktën këtë akuzë pa. S'ka pranuar depolitizim Partia Demokratike, ju e dini që problem Juve dhe ju në orën 10 e keni refuzuar, në orën 10 nuk keni parasysh, nuk ka pasur, ju e dini sepse tashmë unë nuk dua të bëj estradë këtu, sepse qëndrimi e Partisë Demokratike ka qenë që ne nuk duam depolitizim, pasi administrata publike ata mendojnë që është e politizuar. Por në fakt për skemët që të funksionojnë, duhet patjetër që të kishte një minimum njerëzish nga administrata shtetërore për ta bërë të garantuar, sepse nuk i detyron dot gjithë njerëzit të shkojnë komisioner, kurse administrata do ta kishte si një detyrë tjetër. Gjë që Partia Demokratike e ka pranuar për zgjedhjet e ardhshme. Në fundit thash, nuk është ajo më e mira e mundshme që ne donim për sa i përket si Shqipëri, jo si Maxhoranca. Maxhoranca ishte komode. Ne nuk kishim problem me sistemin aktual të administrimit zgjedhjeve. Nuk ishte problemi jon politik. Ne ishim në sistem, fituam zgjedhjet, menaxhuam zgjedhjet, pra nuk kishim problem me administrimin e zgjedhjeve. Partia Demokratike ka pasur pretendim. Nuk qenë gati, ne nuk donim që Partia Demokratike të kundërshtonte me çdo kusht këtë ligj zgjedhor dhe pse jo të shërbente si një sebeb nesër për të mos njohur zgjedhjet apo dhe më keq për të mos hyrë në zgjedhje. Nuk e duam të. Ne duam pluralizmin politik, për te akuzave që bëhen që maxhoranca do të kapë çdo pushtet, përkundrazi. Ne sakrifikuam edhe rekomandimet të rëndësishme të dihet vetëm e vetëm që Partia Demokratike të hyjë në garë politike. Kjo është ka u arrit. Kjo është gjë më e rëndësishme që u arrit. Kemi konsensus që do kemi garë të ndershme dhe të barabartë politike. Kjo është ajo që ka fituar shqiptarët dhe këtë presin dhe partinë ndërkombëtar nga ne. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ndoqëm edhe deklaratën e zotit Damian Gjiknuri, përfaqësues të Partisë Socialiste në Këshillin Politik, tashmë mbetet vetëm qëndrimi i zonjës Hajdari. Në fakt, zoti Gjiknuri la gjithçka të hapur, pra siç theksoi ai, Këshilli Politik do të vijojë, do të mblidhet sërish edhe do të diskutojë për çështjet që janë lënë pezull ose më saktë nuk janë prekur ende përpara se të zgjidheshin gjitha këto mos dakordsi që kishin palët, të cilët sot pra kanë sigluar edhe këtë marrëveshje të rëndësishme. Pra, do të diskutohet më tej për çështjen e sistemit zgjedhor, do të diskutohet gjithashtu edhe për ndryshimin në ligjin për referendumet. Një temë diskutimi e cila është hedhur në tryezë edhe publikisht nga ana e Presidentit të Republikës mund të jetë ajo e ndryshimeve për zgjedhjen e presidentit nga populli. Jemi gjithnjë në pritje pra të qëndrimit zonjës Hajdari, është ajo që nuk ka folur ende, ndërsa kujtojmë se aktorët kryesor kanë reaguar tashmë, ndër të parët që ka reaguar pas arritjes së kësaj marrëveshje ishte kryedemokrati ishim.Basha, i cili theksoi se sot kemi hedhur një hap të rëndësishëm përpara për të mundësuar më shumë garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar është e gatshme dhe po punon përdit për t'ia kthyer qeverisjen shqiptarëve. Në emër të opozitës së bashkuar, ju shpreh falënderimet tona aleatëve dhe partnerëve tanë euroatlantik për ndihmën dhe kontributin e tyre për gjetjen e dakordësisë për administrimin zgjedhor, shkruan në Twitter Basha. Ndërkohë që ka reaguar po në Twitter edhe kryeministri Edi Rama, i cili shkruan pas 3 vjetësh marshim e 3 netësh ngujim, na sollën fjalën e fundit, mirë e kishim ashtu siç e kishim. Po mirë, unë kam menduar e mendoj që ka edhe më mirë, po me që LBPD janë të kënaqur me kaq, për zgjedhjet e ardhshme, bujrum si ta duan ata. Rëndësi ka që LBPD do hyjë në zgjedhje me kodin zgjedhor siç e deshën vetë, ndërkohë që ndjekim tani edhe deklaratën e bërë nga zonja Hajdari. Efekti pozitiv i kësaj marrëveshje është hapja e rrugës të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Patjetër që në mënyrë që kjo të mundsohej, duhej që ne të kishim një kompromis në lidhje me gjërat që po bënim. Por ju garantoj që nuk ka qenë një gjë e lehtë, sepse vërtet që kjo të quhej një reform, duhet të kishte elemente të tjerë dhe jo vetëm këto element që u pasqyruan në këtë draft.
Duhej patjetër që të shpreheshin për ndryshimin e sistemit zgjedhor, të cilët nuk patën kompromis për këtë çështje. Unë kam qenë shumë transparente me publikun, i kam thënë që kjo është e vërteta në atë tryez, por ajo që mund të them sot është që minimalisht nëse do e bllokonin, pra nëse do isha vetëm unë ajo që do e bllokonte sot këtë marrëveshje, atëherë do dukej sikur unë nuk e dua Bashkimin Evropian apo rrugën drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Besoj se ajo që është e dukshme është fakti opozita parlamentare kanë qëndruar në parlament pikërisht për t'i dhënë rrugë, për t'ia shtruar rrugën Shqipërisë, qoftë për reformën zgjedhore, qoftë për reformën në drejtësi, qoftë për gjitha reformat në mënyrë që ne mos të kemi pra ngjecje për sa i përket kësaj rruge. Por duhet jemi vigjilent që në Shqipëri nuk ka thjesht dëmtim të procesit të zgjedhjeve, ka edhe dëmtim të demokracisë. Ne për këtë jemi të gjithë të vetëdijshëm. Ne sot e dim fare mirë që Partia Socialiste, mazhoranca e ka kapur pushtetin dhe e trajton pra Shqipërinë ashtu siç e ka plaç këtë vet. Për këtë arsye, jam e bindur që shumë njerëz kur kanë parë se sa e drejtë është kjo kallë që ne të luftojmë për ndryshimin e sistemit zgjedhor, një diskutim i cili nuk ishte fare në agjendë kur reforma zgjedhore filloi dhe sot tani kjo bisedë është hapur në çdo tryez, në çdo tavolinë. Të gjithë janë bërë koshient që ndryshimi i sistemit zgjedhor, hapja e listave është gjëja më e rëndësishme që mund të ndodhi këtij vendi në mënyrë që të kemi një demokraci funksionale dhe në mënyrë që t'i garantojmë qytetarëve shqiptar jo vetëm sovranitetin, po kushdo që të vi pas Edi Ramës, mos të sillet si Edi Rama. Pra, edhe kur të bëhet rotacioni politik, mos të sillet si Edi Rama. Ne kemi parë, pra, në këto 30 vite, të njëjtit aktor duke u sjellur në të njëjtën mënyrë dhe uroja dhe shpresoja që ndërkohë që po bënim reformën zgjedhore, ta përfshinim dhe këtë pikë. Nuk mundemi të futemi në Bashkimin Evropian nëse ne nuk i ngjajmë Bashkimin Evropian. Nëse ne nuk kemi një sistem të hapur ashtu siç e ka 90% e antarëve të Bashkimit Evropian ka një proces të hapur, pra kanë lista të hapura. Dhe ne duhet patjetër që ta adoptojmë këtë mënyrë dhe ta bëjmë pjesë të kulturës tonë që duhet konkurrencë dhe ai person që meriton të shkojë në atë parlament. Të kemi pra deputet të cilët japin llogaritë të qytetarët, fitojnë besim të qytetarët, por jo vetëm kaq. Unë sot mora garancinë, mos së tepërmi nga ambasada amerikane, nga delegacioni i Bashkimit Evropian këtu, se bisedimi për ndryshimin e sistemit do vazhdoj. Dhe jo vetëm kaq, do vijojmë të flasim jo vetëm për ndryshimin e sistemit, për listat e hapura, por për ligjin e referendumeve që unë e kam depozituar në kuvend dhe tani po merr udhën e vet, por jo vetëm çështja e fundit dhe shumë e rëndësishme është vota e diasporës. Pra këto tre gjëra që në fakt orientohen drejt publikut shqiptar, orientohen drejt shqiptarëve që e duan një Shqipëri më të mirë, një Shqipëri që kur të mendojmë për vendin tonë, të besojmë fort që ditë më të mira do të vinë. Dhe unë uroj që këto ditë do vinë shumë shpejt, por duhet të kemi durim dhe vendosmëri që këto çështje të ecin përpara. Ne sot i dham thjesht garancinë Shqipërisë që të hapi negociatat me Bashkimin Evropian. Ju falenderoj. Ndoqëm edhe deklaratën e bërë nga Rudina Ajdari si përfaqësues të opozitës parlamentare, ndërsa vijojnë reagimet, është edhe një reagim që vjen po përmes rrjeteve sociale, përmes Twitterit, nga ana e komisionerit evropian për zgjerimin Oliver Varlej, i cili shkruan: marrëveshja e sotme politike për reformën zgjedhore në Shqipëri është një arritje e rëndësishme, i përgëzoi ngrohtë këtë të gjitha partitë që përmes një procesi gjithëpërfshirës
ja dolën për këtë kërkesë thelbësore të Këshillit Evropian. Reforma do të forcojë procesin elektoral në linjë me rekomandimet e OSBE-Odirit dhe në të mirë të të gjithëve. Shqipëria ka bërë një hap të rëndësishëm përpara në rrugën e saj evropiane, shkruan Varhej pra në Twitter. Kemi qenë në këtë transmetim të drejt për drejt, shikues nderuar, për të përcjellë pra të gjitha reagimet pas arritjes së marrëveshjes politike në Këshillin e Reformës Zgjedhore. Unë tani në linjën programacionit ju do të ndiqni emisionin Shqiptarët për shqiptarët. Vazhdoni të qëndroni me ne.